Ava, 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 ava. Ta marrë qik me të mira shefin, oh. Shef. Së është bukur, e? Jo, mirë. Ka mundur tjetë edhe më bukur. Po përveç bukuris, por dhe s'kam për gatuar shumë. Është gatuar shumë? Ua, mos e dhe shpro prej fillimit. Por që me sa për shumë funda... Po sepse mënyra e kësaj është edhe një herë, do më gatuar dy herë. Po pra... Receta, si është. Receta, por që realisht... Duhet të mblidhet. Skampi duhet gatuar vetëm një herë. Po, receta që kam bëru, faktikisht është... Që ke gatuar dy herë dhe shalon edhe forcot, bëhet si gomë. Kështu e kam gjetë recetën dhe... Shikuesit po dhe me ta po aftyrën. Falni. E tani po. Do më dhënë kjo recetë e kishte, nuk e di se unë me thënë të drejtë nuk është se e kam lënë shumë herën e parë. I prishën indet, të kurret. Po po, e kuptoj. Mos e zgjasim sepse po ftofa. Lori, e kuptoj. Takoj pas pa. Nga syri, që po shifet. Hajde, Ilir, arë si vira. Qa me ardhi, Liri? Numër, the best. The best? Kuku! Lori! You scampi killer! E pas kam bëj scampin? Ilir! Më falj. Me shtive e më? Ju më ututit kuku. Hesh më svolj. Hesh tit. Jasht. Dan dararan dararan dan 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 dararan dararan. Që tha Iliri. Speciale, speciale. Ju boftë mirë, s'pë di shami e thonë ma tepër. Na boftë mirë, faleminderit. Jumë bëjmë atë lakmi që keni mi ongër. S'pë di kam janë nisë. Me si po presë me i përgu. Atë nisë me këtë tretën. Të trejat po duken shumë të mira. Edhe kombinime shiesh. Edhe të trejat ndryshme realisht. Po mu ma boni shumë e si kja. Po. Made in Gjakova. Po duket shumë bukur. Dhe ka kursy, nuk ja ka prej bishtat edhe asparagusit që... Ka haru që datë një gabe me një are prej fillimin shikus, katastrof. E provoj? Po duket lëngshme. Shumë. Në para se mi fillu me hangër shikus, qysh e do në tradita, unë e them që të shkoj me blokun e dytë dhe të fundit të marketingut. Ne kemi ardhë uncët, e di që kemi mundu edhe juve, por fati mirë është që recetën e gjeni në Facebook të Pasion e Profesion. Mos ndërë një kanali, mener pas blokut të dytë dhe të fundit të marketingut, këthemi me kandidatët dhe shpallin fituesin. Edit, ishte e lëngshme, kishe shie, kishe disa loj shie, shpje vetëm një, po asparagusin e kishe bo të mamë si për Gjakove. Që e tregoj Arbjesit. Arbjes, ki aru bishtat një vrej. Po, me... Whatever, ke haru. Ty e në mfund, dhe resa kërcep. Po te e kape prej bishtit, jo prej kokësa? Unë e kapa prej kokës, vla, po... Po të shkosh nga fundi, nuk ashtu, do më nëshe pa... Eshe pa qëruar, duhet qëruar, se është pjesë e fundit e shumë e fort, zakonisht thyet, ose pastrohet. Edhe eshe mundshme që me pastru, me a ishtë levorën, edhe me lona ashtu të plot pa e prerë, ose mundësia tjetër me e thyë komplet, deri gati 20% a ishtë pjesë në sivër. Të më thonjë, a përshek, ta neve në kjeshin Gjakove, vetë lupin mjongë, ke kej denë bështë, kej. Hane denë gjysë? Jo, unë thashtë dy mundësi, ose me i pastru... Prej trenicës vjen. Ose me i pastru, ose me e pre, më gutonë, kështu që... Po, si shje ishte mirë. Shkoj me Lore. Edhe pasë ishte e zjerë të mamë, po thuj e se të treja ishin zjerët e pasë ishin perfekte, nuk e kështë kalua të konë, në më thënë. Ishin as al dente, por as e zirë, kështu që ishte normale, standarte. Tek pjata e Lorit mungonte shumë salca. Do më thënë, duhet aje dhe skampin, edhe pasën që ndije, do më në kombinim të shive. Normalisht, pasa duhet këtë aromën e produktit që ne servirim. Sepse e lash pak më gjatë se sa shduash. Edhe, akoma nuk jam ambientuar mirë me sobën, më thënë me zjarin.
me flakën, se s'ka flakë aty, po. Por që është mundësia që temperatura kur... ka qenë shumë e lartë, është dash një temperaturë pak më. Po ke mundësi me shtu salcë ose po. Ose buljon. Ke mundësi me shtu buljonin e që bën e përgatitë me skampi. E mundësisht e shton atë buljonin e lën gjatë gjithë kohës lëngshme, edhe që të marrë aromën gjatë gjithë kohës. Kur konsumon pastën, mos bësh atë diferencimin, do të thënë pasta më vete, edhe skampit. Skampi më vete, por kur ran linguinit, ti kesh njëkohësisht të dyja shijet. Okej. Okay. Dhe treta? Treta. Normalisht klasike, ullin edhe pomodori, salcë domate. Mhm. Shije klasike, po ishte goditur, ishte kishte edhe salcë mrena, do të thënë nuk ishte edhe keq, po nuk ishte edhe mirë. Edhe tash Julio ka vendos. Ça ka vendos Julio? Në bazë të parashikimeve po. Që Julio i dha, unë po mendoj që Edi do ta merr rendin e parë, unë të dytin, ndërsa Lori të tretin. Që i thanë, kështu me dova. A që lova? Jo, e vendo pa e posh. Farhajn? Falnderit. Me mirita. Posh, zotin a ke që shtërime. Kyçmim shkon për të gjithë urime. Gjakovën e dita urime ti bravo. Po jo, po. Tash edhe kena edhe mikrofon. Katuni që shihet kallauz nuk don. Po. U ka ardhur me shef me vete. Okej. Fituesit çysh lëshojnë studion. Fituesit lëshojnë këtu kjo të knurna këtu kthy. Ja, jo veç. Fituesit dalin veç. Fituesit dalin veç. Dan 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 Rëm dëm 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 Ato që janë kalamosha Ato që janë kalamosha të Pink Panterit Panterit ishte këna gzë konkurencë e burë Shqie nesër, jo për tjetër ose